Shikues të nderuar, për shëndetje, ju flas drejt për drejt nga studio emisioni frontal, ku kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative sot, kur janë bërë 3 vjet nga qeverisja e lëvizjes vetëvendosje në krye me Albin Kurtin. Madje ky fundit ka mbajtur para pak qastësh një konferencë për shtyp, ku ka folur për suksese që sipas tij janë arritur pra gjatë të këtij 3 vjeçari të qeverisjes së tij. Mirë po, ka pasur shumë kritika nga ana opozitës pikrisht për mungesën e sukseseve që janë shënuar për Kosovën dhe për qeverinë e Kosovës në këto 3 vjet. Për këtë arsye, pas pak po shpresojmë ta kemi një lidhje direkte me nën kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Gazmend Muhaxhiri, i cili është njëkohësisht edhe kryetari i komunës së PES, për të folur pra për këto që Albin Kurti i quan suksese të qeverisë. Mirë po, edhe për një paralajmërim që ka bërë një natë me herën në televizion publik, pra ku ka thënë që është i gatshëm të shkojë në zgjedhje, pra Albin Kurti është i gatshëm të shkojë në zgjedhje, mirë po duhet një bashkëpunim me opozitën, kështu që do të flasim me nën kryetarin e LDK-s edhe për gatishmërinë e LDK-s nëse ata janë të gatshëm për të shkuar në zgjedhje, ndonë se këtë gjë kanë kërkuar vazhdimisht. Ndërkohë tash jemi në vigjilje të 26 vjetorit të epopesës së Dugagjinit, pra një betejë që ishte zhvilluar me 24 mars të vitit 1998 në Glogjan, një betejë e cila kishte përfunduar me vrasjen e 3 ushtarëve të ushtrisë lindare të Kosovës, sigurisht edhe nga pala serbe ka pasur shumë të vrarë, dhe në kaftuar në pjesën e 2 të emisionit të frontal protagonistin e kësaj ngjarje, Rasim Selmanaj, i cili në ditën kritike, pra pikërisht me 24 mars të vitit 1998 ka qenë bashkë me Daut Haradinajn në momentin kur forcat serbe kanë ardhur në Glloçan dhe ka nisur betejën. Pra pas pak, pra në pjesën e 2 të emisionit frontal, dhe flasim me Nasim Haradinajn për këtë temë. Dhe të kemi edhe shumë informacionet tjera, për para se gjithash, titujt kryesor. Ndim sekretari Amerikani Shtetit për Evropën dhe Euroazin, James O'Brien, ja kujtojnë vuqitit qka do të thotë të sulmosh Kosovën. Kurti përvën sërish luftën, thotë se Serbia po qëndron afër kufirit dhe quan veprimi jo normal, kritikohet se po hapë panikë. Hovenier paralajmëron diskutime për ndërhyrjen e NATO-s me 1999, sharon qëndrimin amerikan thotë se s'kisht opcion tjetër. Brëm tha se është i gatshëm të ndihmojë opozitën për zgjedhjet e reja, kryeminist Albin Kurtit i kërkua dorëheqja. Pra, si që ju thash, në pjesën e 2 të emisionet frontal, pra do të kemi ish kryetarin e komunës së Deçanit, zotin Rasim Selmanaj, pra me të dëvlasim për epopen e Dugagjinit, pra e cile ka ndodhur para 26 vjetësh. Mirë, po emisionin frontale e nisim me një qëndrem dhe një postim që një natë maherët ka pasur kryeminist Republikës e Kosovës, Albin Kurti, i cili mbrëm vonë ka bërë një postim në llogarinë e tij në Facebook dhe ka treguar për një rrezik që sipas tij po i kanoset Kosovës. Janë vetëm disa metra larg vijës kufitare me Kosovën, por patrullimet i vazhdojnë. Këto lëvizje të njësive të specializuara të ushtrisë serbe janë afër fshatit Bajnë të Zubin Potokut, të publikuara nga kryeministri Albin Kurti pak para mesnatës, përmes filmimeve me dron. Shefi i qeverisë shkroi se po vëzhgojnë me kujdes se a do të përpiqen ta kalojnë kufirin, teksa shtoi se forcat e armatosura të Serbisë po kryejnë stërvitje të rregullta. Pavarësisht kësaj, ambasadori SBA-s Jeffrey Hovenier nuk e komentoi. No, I don't plan to take any questions. Thank you. Thank you. Bye-bye. Mirë po, si e shek këtë zhvillim, profesori Amerikan që ligjeron në Universitetin Columbia në New York, dikur këshilltari presidentit Thaçi. Është një moment shumë i rrezikshëm. Tani Rusia po kërkon të shpërqendrojë SBA-n dhe perëndimin nga lufta saj në Ukrainë. Ajo mund ta inkurajojë Beogradin të hapë një front dhe të përfshihet në konfliktet armatosura. Kosova duhet të jetë vigjilente dhe SBA-ja duhet të jetë besnike ndaj Kosovës në këtë moment. Beogradi dhe Moska dihet se bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Por tjetër mendim kanë opozitarët në parlament. Sipas ish-ministrit të mbrojtjes, shefi i qeverisë nuk duhet të krijojë panik tek qytetarët që i udhëheq. Nuk do duhet që qytetarët të mbidozohen me gjuhë militarizuar. Thjesht kryeministri duhet të ofrojë mesazhe me të cilat ju garanton qytetarëve të Kosovës të vazhdojnë jetën me edukim, me arsimim, me punësim
dhe me nevojat e tyre esenciale ditore. Kryeministri i Kosovës shpesher ka deklaruar se për rreth kufirit me Kosovën, Serbia i ka 28 baza ushtarake që operojnë. Por ky nuk do tjetë shqecim serios as për Kryeministrin e Kosovës, as për qytetarët e Kosovës, sepse ndim sekretar Amerikan i Shtetit për Evropën dhe Euroazin, ja ka kujtuar Vučićit se çka do të thotë nëse sulmojnë Kosovën. Të freskët ai kanë kujtimet për ngjarjet e rënda që u shënuan në veri të vendit. Vjetra pjesëtar të KFOR-it u lënduan prej huliganëve serb. Ky veprim i tyre u inspirua dhe nga shteti Serbisë, e që ndikimi i fshinjit verior të Kosovës do të kulmonte me 24 shtator. Nga sulmi terrorist në Banjsk u vra një rreshter i policisë së Kosovës, heroi Afrim Bunjaku. E tani përveç këtyre sulmeve, presidenti serb Aleksandar Vučić kërcënoi edhe me luftë për çka nxitën SBA-n të reagojë edhe këtë të premte. Gjatë një diskutimi me gazetarët, ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Evropën dhe Euroazin, James O'Brien, ka thënë se Kosova dhe Serbia duhet të reduktojnë tensionet. Vučić e di mirë se çfarë do përdorimi forcës ndaj Kosovës do të ishte i papranueshëm pasi kjo e vënë në rrezik ushtarët e NATO-s që janë atje për të mbrojtur popullatën serbe dhe atë shqiptare. Çështja kyçe këtu është se palët duhet të reduktojnë tensionet dhe ato që ndërlidhen me ushtrimet të ushtrisë përreth kufirit. Do të përgjegjësi për sulmin në 24 shtatorit dhe presim që kjo të ndodhë shpejt. Qeveria serbe ka ndërmarrë disa hapa për këtë. Ndihmës sekretari O'Brien foli edhe për çështjen e dinarit, ku edhe përkrau angazhimin e ndërmjetësuesit evropian Miroslav Lajçak. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë mbështetëse e fuqishme Kosovës për përfshirjen e organizata ndërkombëtare. Në këtë kontest, çka shpresojmë të shohim ditëve në vijim është që qeveria e Prishtinës të marrë vendime që janë në përputhje me kërkesat e partnerëve. Sa i përket vendimit të BÇK-s për dinarin, Lajçak ka ardhur me disa ide specifike. Ne shohim se nevria është shumë e vështirë për njerëzit që të blejnë gjërat e përditshme. Rregulloria u zbatua në atë mënyrë që vështirëson jetën e serbëve. Miqtë e Kosovës po kërkojnë rishikim të zbatimit që i lejon njerëzit të paguajnë për gjërat e përditshme. Në fund, zyrtari i lartë amerikan e ka bërë të qartë se pranëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës duhet lëvizur përpara me themelimin e asociacionit. E një zyrtar tjetër amerikan ka folur për ndërhyrjen e NATO-s në vitin 1999, ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Kosovë ka thënë se sulmi i NATO-s ishte i pashmangshëm. Si mysafir special në konferencë, erdhi me pijen e tij të preferuar. Prandaj kafja s'ka vend pran emrit të ambasadorit amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenir. Të premten, ky ishte folës në tryezën 25 vjet pas operacionit të forcave aliate dhe kërkimit për antarësim në NATO, të organizuar nga Këshilli i Ambasadorëve. Në kohën ku Rusia po tenton që intervenimi i NATO-s të diskutohet në Këshill të Sigurimit, amerikanët deshin ta bëjnë të qartë qëndrimin e shtetit që përfaqëson. 25 years ago, the world bore witness to a horrific. Para 25 vitesh bota ishte dëshmitare e një fushate të tmerrshme të pastrimit etnik nga makineria e Miloševićit këtu në Kosovë. E mbaj mend personalisht dhe që shumë prej ushë deni kur u përmbyllën bisedimet në Rambouillet. Unë isha në Paris derisa po ndodhte. Kishim shëruar të gjitha përpjekjet dhe rrugët diplomatike për të ndalë brutalitetin e regjimit të tmerrshëm të Miloševićit. Siç e tha presidenti Clinton në vitin 99, një ditë para se të fillonte operacioni i forcave aliate. Nëse presidenti Milošević nuk dëshiron të bëjë pashe. Ne kemi vullnetin për të ndaluar kapacitetin e tij për të ushtruar luftë në Kosovë. Përdorimi i forcës ishte edhe i domosdoshëm dhe legjitim, duke marrë parasysh krizën humanitare që bota po shitet në kohë reale. Diplomati nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës tha se operacioni NATO-s ktheu refugjatët pa dallim etnie në shtëpitë e tyre dhe se përpjekjet e tyre ishin për kthimin e paqes. The United States supported NATO's 78-day campaign to drive. SBA ka mbështetur NATO-n për 78 ditë bombardime për të ndalë regjimin e Miloševićit në spastrimin etnik, duke kontribuuar edhe me presione diplomatike. Operacioni i tillë shtroi rrugën për përfundimin e armiqësisë dhe krijimin e kushteve për kthimin e refugjatëve nga të gjitha etni që e quajnë shtëpi Kosovën. Të gjitha përpjekjet tona ishin në përpjekje të një vizioni të përbashkët, afatgjatë të një Evropë që është e tërë, e lirë dhe në paqe. I keni dëgjuar këto fjalë. Ky ka qenë parimi udhëzues për SBA në angazhimin ton edhe pas luftës së ftohtë. Ngjarjet e tmerrshme që kanë ndodhur 25 vjet më parë të mos ndodhin më kurrë.
Duke kujtuar të kaluaren, Hovenir tha se Kosova tash nuk ka rrugë tjetër që të përmbush synimet e saj të integrimit euroatlantik, përveç se dialogut dhe zbatimit të panegocueshëm të marrëveshjeve të arritura. E ish ambasadore të Republikës së Kosovës kanë diskutuar sot për ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë në vitin 1999. Në konferencën e Këshillit të Ambasadorëve të Kosovës që përshkuan rrugën e Kosovës 25 vjet pas operacionit e forcave aleate dhe kërkimit për antarësim në NATO, morën pjesë ish diplomatë të cilët kanë përfaqësuar Kosovën në vende të ndryshme të botës, si dhe zyrtarë të rëndësishëm ndërkombëtar gjatë kohës së luftës në Kosovë, ndërsa u vlerësua rrugëtimi i Kosovës që nga ndërhyrja e NATO-s me 24 mars 99, siguria dhe demokracia si marrëdhëniet Kosovë-NATO. Profesori David Phillips, i cili ishte pjesë e ekipit të diplomatit amerikan Richard Holbrooke gjatë luftës së fundit në Kosovë, tha se ka komunikuar me Holbrookun dhe shqiptarët në Amerikë në kohën kur po përgatitej ndërhyrja e NATO-s në Kosovë. Negociatat në Beograd kishin dështuar dhe Holbrooke do të largohej nga Beogradi dhe ai më kërkoi mua që të thirrë gjithë shokët shqiptar amerikan, nga se për Holbrookun ishte personi kyç për ta bërë dhe që t'ju tregoja që bombardimet e NATO-s fillojnë të nesërmen, por nuk munda të shpjegojnë ndjesinë që pata nga ky lajm, ka thënë Phillips. Kurse Albin Kurti sot nuk ka folur për ndërhyrjen e NATO-s, mirë po ka folur për 3 vjet të qeverisjes së lëvizjes vetëvendose. Në një konferencë të përbashkët me ministrin e financave Hekuran Murati, sigurisht se kanë lavdëruar punën e tyre dhe qeverisjen 3 vjeçare. Së pari, unë nuk kam deklaruar ashtu, po jam përgjigjur në pyetjen që më ka bërë gazetarja. Po mos të ekzistonte pyetja e gazetarës, nuk do të ekzistonte as përgjigja ime. Pra, gazetarja më ka pyetur mua për zgjedhjet e reja. Shtrot pyetja pse më ka pyetur gazetarja. Gazetarja më ka pyetur sepse ka presupozuar dëshirën e opozitës. Nëse nuk do të kishte dëshirë të opozitës, nuk do të kishte pyetjet gazetarës dhe rrjedhimisht nuk do të kishte as përgjigje time. Pra, gjithçka ndërtohet mbi hipotezën që opozita dëshiron zgjedhje të parakoshme. Dhe unë kam shprehur gatishmërinë time që nëse opozita dëshiron zgjedhje të parakoshme, mund ta bëjmë me 2/3 e kuvendit shpërndarjen e kuvendit dhe të shkojmë në zgjedhje. Nëse opozita është rehat, ne jemi edhe më rehat. Pra, ne po qeverisim bare mirë dhe këto janë të arriturat. Jemi rehat në punën që bëjmë. Pra, vetëm nëse opozita do zgjedhje, ne jemi të gatshëm të ulemi e të bisedojmë për shpërndarjen e kuvendit dhe të shkojmë në zgjedhje. Por nuk ka pse të rrëzohet qeveria. Qeveria e mbarë dhe mirë nuk rrëzohet. Qeveria vazhdon. Mirë po, nëse opozita është e interesuar që të mos i kemi ne 12 muaj në vitin e fundit, po të kemi më pak muaj, atëhere jemi të gatshëm të ulemi dhe ta bëjmë shpërndarjen e kuvendit, po jo të rrëzojmë qeverinë. Të shkojmë në zgjedhje të reja me shpërndarjen e kuvendit. Qeveria nuk ka pse rrëzohet kur është e marrë dhe mirë që është e pat edhe prej prezantimit të ministrit dhe udhëtimit paraprakisht. Po pse më vonë kur gatishmëria te ministri? Gazetarja mbyti. Kupton? Gazetarja mbyti, tha, zgjedhjet, tha, ç'a më bë, tha, po, zgjedhjet, tha, a doni me shku në zgjedhje? Nëse opozita insiston, na kanë metë 12 muaj, dën më pak se 12 muaj, ulem e shpërdojmë kuvendin edhe shkojmë zgjedhje. Kaq. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Meim Ilir Krasniqi, e ka akuzuar për mashtrim degradim qeverinë Kurti në 3 vjetorin e qeverisës së tij. Krasniqi ka thënë se në këto 3 vjet ka pasur këtë qeverisje izolim, frikë e mashtrim. I pari PDK-s ka publikuar një video ku ka renditur sipas tij disa nga afera dhe skandalet të qeverisë Kurti 2 në këto 3 vjet. Gjatë ditës së sotme edhe nga partia tjetër opozitare AK-ja e kanë akuzuar Kurtin duke thënë se Kosova ndodhet në pikën e saj më të errët. Shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri ka thënë se për 3 vjet qeverisje kryeministri Kurti ka arritur vetëm të bëjë dëm vendit. Ai ka komentuar edhe ofertën që Kurti mbrëm ja bëri opozitës për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Edhe në Lidhjen Demokratike të Kosovës
pra ka pasur reagime. Visar Azemi ka thënë se për 3 vjet mandat, kjo qeveri nuk ka pasur asnjë sukses e shumë sankcione. Albin Kurti një natë me herët në televizionin publik, pra në intervistë që ka dhënë atje, ka thënë se është i gatshëm për zgjedhje, ndërkohë sot partitë opozitare kanë komentuar këtë gatishmëri të kryeministit të Kosovës. Një atmosferë e tillë, siç duket, ka filluar të mungojë. Andaj kryeministri Kurti po kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Madia ju shprej gatshëm që tu afroj numrat e partisë ti, cili do më të sjem përshkarkim nga partitë opozitare. Ju për e dini se ata si ka numrat? Jo, mund t'i bëjmë bashkë me neve. Kjo është ofertë e imja. Pra, ju jeni gati bashkëpunoni? Unë po them që po shkojmë zgjedhje kur do në opozita. Në momentin që opozita... Do t'i ndihmoni si lëvizjeve të vendosje? Po, na i ndihmojmë opozitës nëse dëshirojnë që të shkojmë zgjedhje. Jeni aq gati, kryeministër? Po, sigurisht. Gjithmonë gati për zgjedhje. Këtë ofertë do të refuzonte me njëherë kryetari i LDK-s. Lumir Abdigjiku shpres janë gati për zgjedhje, por vetëm nësa të mbanë pas dërheqës Albin Kurtit. LDK nuk bën më cjenë shpërbërës kuvendit, por është e gashme për zgjedhje prej sot. Edhe është e gashme edhe për qeverisje pas zgjedhjeve. Por në që është dërzu, e duke që është dërzu, letë jem dërheqje. Për dallim prej LDK-s, nga partia më e madhe opozitare, u shprehen të gatshëm që t'i japin nënshkrimet për shpërbërjen e kuvendit. Megjithatë, dorëheqja e kryeministrit po shihet më e udhës nga nënkryetari i PDK-s. Që nënshkrimin time ka çdo herë kur do të ka nevojë që të rrezohet kjo qeveri, sa më shpejt që të shkon, është aq më mirë. Politikisht, na zoti Kurti do duhet të jap dorëheqje. Nëse është dorëzuar. E të vetme që kanë levizur gurë për rëzimin e qeverisë për mes mocionit ka qenë AOK-ja. Me gjitha shefi grupit parlamentar të kësaj partije e ka quajtur si mashtrim deklaratën e Kurtit për zgjedhjet e parakoshme. Që se ka një parti që e ka balafaqu këtë qeveri dhe i ka kërhu dërheqe, ka përgatit më qënë falon ka pramin e Kosovë. Po na jemi në pozicion ma komët mund shumë. Pra që ne që një vjetë e gjysi kemë thonë, Zotni, duhesh mu dorisë vendin në shkumë vendin se i e ka të në tonë vendin. Zgjedhjet e rregullta nacionale në Kosovë do të mbahen në 3 muajorin e parë të vitit të ardhshëm. Kurse sot është dita e fundit, kur qeveria Kosovës dhe ajo Serbisë do të dërgojnë propozimet e tyre rrëth zgjidhe sa i përket për dorimit të dinarit sërbë në Kosovë. Diskutimet për dinarin sërbë që u bënd të martën e 19 marsit në Bruxelles nuk përfunduar me ndonjë zgjidhje, por Kosova dhe Serbia u pajtuan që deri të premten të dërgojnë propozimet e tyre në adresë të bashkimit Europian. Ndërku, Kryeministri Republikës e Kosovës Albin Kurti, gjatë paraqitjes që ka pasur sot para gazetarve, ka thënë se vendimi i BÇK-s është i pandryshueshëm. Kurse, Ministra e Ekonomisë sot ka njoftuar përmes një konference për shtyp se kanë nënshkruar marrëveshje për zhvillimin e ankandit të erës. Me buzëqeshje ulën e nuk vonuan shumë edhe nënshkruan. Kështu Artan Rizvanolli së bashku me përfaqësues të korporatës financiare ndërkombëtare nënshkruan marrëveshjen për zhvillimin e ankandit të erës. E para ekonomista se projekti shërben në krijimin e një sektori më të sigurt të energjisë. Sot po nënshkruajmë marrëveshjen me korporatën ndërkombëtare financiare IFC për zhvillimin e ankandit të radhës Republikës së Kosovës, ankandin ton të parë të erës. Rizvanolli theksoi se kanë paraparë në këtë projekt një komponent të partneritetit publiko-privat. Të gjithë këto janë hapa të rëndësishëm drejt realizimit të vizionit ton si qeveri dhe tani më si shtet, duke qenë se këtë e kemi të etabluar në strategjinë ton të energjisë, që është krijimi një sektori të energjisë që ofron siguri të furnizimit, është më i pastër e më i qëndrueshëm, mbështetet në burime vendore për pavarësi energjetike. Edhe menaxheri regional Nicolas Marquir deklaroi se ky projekt është i rëndësishëm për zhvillimin e sektorit energjetik të Kosovës. PPP project public-private partnerships. Vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera dhe flasim për Ministrinë e Bujqësisë, e cila siç duket e ka seriozisht me disa veprime dhe vendime që i ka marrë. Inspektorët e kësaj ministrie pra sot kanë shkuar sërish në pumpën e derivateve Patroni, pasi shkolla e dytë e gjykatës komerciale vendosi në favor të tyre.
Ora është 9:10 të mëngjesit, por barazimin e punës po e kryen në këtë kohë. Kështu detyruan të bëjnë punëtorët e pompës së derivateve Patroni, pasi inspektorët e pylltarisë ju erdhën pa paralajmërim. Fillimisht me asistencë të policisë, këta mbajtën një takim një orësh me pronarin e këtij biznesi. E pasi atë e përfunduan, me urdhër të ministrit të bujqësisë Faton Pecit, këta vendosën shiritat në pronën që gjendet përballë objektit të Agjencisë Kosovare për Inteligjencë në Prishtinë, pasi shkalla e dytë e gjykatës komerciale vendosi në favor të ministrisë së udhëhequr nga Faton Peci. Një vendim të tillë pronari i patronit po e konsideron jo të drejtë. Me urdhër të ministrit kanë inspektorët e pylltarisë se nuk kanë drejt as okupatën autorizim nuk na treguan. Vetëm me urdhët ministrit, kanë arë për me mbyllë pikën. Dhe ai ka kërku edhe ministri edhe në komunë, po komunë nuk i ka arë, edhe ta nuk i në kompetencë, por ta e mbyllën. E dëmët thot se do janë milionëshe. Na jemi të shokum, nuk pa di që pa ndodhë, dëmët janë shumë të mëja, në mini milion e gjysë euro. Ma një shkurt të këti viti, Ministria e Bujqësisë ndërmori aksion për lirimin e dy pronave në afërsi të objektit të Agjencisë Kosovare për Inteligjencë në magistralën Prishtinë fush Kosovë. Rasti tashmë sipas patronit është dërguar në Gjykatën Supreme dhe po presin që në afat prej 30 ditëve të merret një vendim i ri. Vazhdojmë emisionin frontal tash me bisedën në studio, mirë por paraprakisht një ju njoftoj se kishim planifikuar një bisedë, një lidhje direkte me kryetarin e komunës së Pecit, që është një kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, për të diskutuar për gatishmërinë Albin Kurtit për të shkuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme, sigurisht me mbështetjen e opozitës, mirë po siç duket Gazmen Muaxhiri nuk është i gatshëm as për zgjedhjet e jashtëzakonshme e as për një lidhje direkte, ndonse e ka konfirmuar një gjë të tillë. Por kjo është pozitive për shkak se na dha hapësirë më shumë për të zhvilluar bisedën me mysafirin, të cilën e kam ftuar në studio sot. Pra jemi në vigjilje të 26 vjetorit të epopesës së Dugagjinit, dhe unë kam ftuar njërin prej protagonistëve të kësaj betaje, zotin Rasim Selmanaj. Zoti Selmanaj, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që erdhe në emisionin frontal, do të flasim pra për epopejnë e Dugagjinit që është zhvilluar me 24 mars të vitit 1998, mirë po për para se dvim të kjo epopeja, të kjo betej që është zhvilluar, sigurisht ka një histori edhe parasaj, duke qenë se edhe ju e jeni pjesë e kësa historisë, duke qenë se keni qenë edhe se ishe burgosur politik, bashkë me familjen të angazhun edhe për qështja në komtare, kështu që i penisëm pak ma herët për marrë të 24 marsi. Falendej shumë edhe një herë. Falendej gjithashtu. Është një ngjarje rëndësishme, pra një ngjarje historike, aq më tepër kur korrespondon me pas një vit më pas edhe me ndërhyrjen e NATO-s që e ban kam përshtypjen edhe më madhështore 24 marsi, mirë po ka pasur një organizim edhe pak para kësaj dite që besoj ju keni për të na treguar. Po personalisht angazhimet si familje doon datoj në vitet 80-s, po do më kthy më mbrapa. Ne kemi qenë tre vllazit të angazhuar në lëvizjen ilegale. Unë kam qenë në grupin ilegal Shqiponia, që kemi qenë themelues bashkë me Nasim Aradinaj, Mustafa Bajramaj, Recep Mehmetaj, edhe Sokol Mustafaj, që pastaj jemi shtri për mes sistemit të treshëve dhe kemi zhvillu shumë aksione. Pashtu në këtë organizat ka qenë shumë aktiv edhe vllau Ali Selmanaj, që i ka qenë i dënuar me 7 vjetë burg, që përndryshë është edhe babai i heroit kombit Agim Selmanaj. Pashtu edhe Nazmin Selmanaj si shok i ngushtë i Jusuf Gërvallës, që është në fakt personi që i ka lidhë Smail Aradinajn edhe Jusuf Gërvallën, do më thonë i ka përlizu me materiale një kosisht. Kështu që ne kemi qenë do më thonë si familje të gjithë pothuaj që të burgosur edhe të bojkotuar në sistemin e asaj kohë. Ka qenë nder për ato familje që kanë qenë bojkotuar nga ai sistem? Sigurisht se po. Ne ashtu si ata kanë qenë
shumë pak familje dhe ka qenë bukur vështirë, domthonë me i rezistu atij presionit, sepse përveç bojkotimeve e kemi pas ndaluar, domethënë para mendo edhe nëse ne ka orë një mik në dasëm ose në deg, domthonë ka pas pasoja. Prandaj e përsekutime tjera me mos vënjes së drejtës për shpëllim e shumë aspekte tjera. Kështu ne jemi rritë dhe kemi punu në këto rrethana dhe në këtë frymë të lëvizjes ilegale të vitit 1989. Dhe në pas ka vazhduar pra angazhimi juaj, deri edhe të angazhimin e luftën në Ushtrisë Lindore të Kosovës, po flasëm në atë periudën kur ende nuk ishte dalur QK-ja publikisht, mirë po kishte grupe të ndryshme, njëri prej këtyre grupeve ka qenë sigurisht edhe në Glogjan. Angazhimet dohen nuk e ndalë, në asni periudën e në vitet 90-a kom qenë aktiv, nuk kom arsye me mshef, dohen në lidhen demokratike të Kosovës, dhe kam qenë një figurë publike dhe në atë ko, dohen në Deçan. Mi po, tashti, ku datojnë lidhet e mija ose kontaktet e para me njerëzit dhe UQK-s, po janë shumë tashme, por kryesisht do më thonë, ne kemi qenë gjarë dhe kemi bashkëpunu pasi që është vra eroi i kombit Luan Ardinaj. Du me përmend diku vitet 92-3, kohën kur ka qenë Luan Ardinaj student, Ilmir Ardinaj, baba i tij. Ndoshta, më falë, se ma ka tregu këtë pjesë më ka duke shumë interesant, nuk e di nëse regjia mund ma konfirmoj, sepse më po në thonë që ki pak probleme mikrofonin. Kështu që regjia fillimisht i shkon mirë, më tregu mu në vesh, a duhet, sepse duhet ta rregullojmë pak mikrofonin, se po ndëgjohet me disa probleme, kështu që me që është një pjesë e rëndësishme, çka ju do të falni sigurisht, edhe për këtë pjesën, për letrën që e keni shkruar në adresë Luan Haradinajt, i cili ka qenë në atë kohë pra në Shqipëri, i angazhuar sigurisht pa e ditë shumica përpos familjes dhe rrethet ngushtë, të tjerët nuk e kanë ditur, domethënë, angazhimin e Luan Haradinajt, kështu që ju me kërkesën e babait të Luan Haradinajt, pra zotit Helmi Haradinaj, keni shkruar një letër që më duket shumë interesant mënyra se si e keni shkruar, mënyra se si ka arritur letra deri në Shqipëri. Ndërkohë, pra, sigurisht do të flasim edhe për këtë pjesë, mirë, po më pas edhe ka qenë një moment shumë interesant, momenti edhe kur ka fillu, pra, 24 mars si betejë, ju keni qenë atë ditë bashkë me Luan Haradinajn në Glogjan, kur ka ardhë fillimisht, pra, një patrullë e policisë. Me Daud Haradinaj. Me Daud Haradinajn, se onë me emna, do më dhëmë. Kështë që po besoj që regjia, tash jemi gati për ta. Nëse vjen në rregull, po vazhdojmë. Po, se do zgjota këtë për vëllësi në regjistrim. Gjithashtu me tregu një rast, po, për me dëshmu që domon angazhimet kanë qenë pak më hershme, para se me ndohë vrasja e Luan Haradinaj. Ilmir Haradinaj domon ma kërkoj atë letër edhe unë i thash po, për është rrezik me e pru prej Deçanit. Qëfar letër, që ka kërkoj kë... Kjo ishte për Tiranë, kjo ishte student, më ishte për juha kur këshim fillu dhe ato stërvitjet e parat e ushtarve, edhe më kujtohet e kemi shtyp, e kemi daktilografu, do mërë me ato masina që shkanë qenë për para me fetnete Ramosajnë, dhe heroi kombit i madhe e Shkëllëzën Haradinaj i ka qenë duke prit të ajo trafoj aty ku jenë kun ato zyret atër në atë ko. Kur kam dalë, Shkëllëzën ka qenë me një jakë në kështu, normal që ka qenë mrena i armatosur, edhe për i thëmë Shkëllëzën, besoj ti nuk këthejesh madhin me autobus, tha, jo, tha, ka marë kom, tha, dhe këthejnë a kom, kjo letër, tha, 100 metra në dhe hini, re, pa marak, ka marë atë letër, e ka shti bunde dhe ka fillu është këthy në E ku të fundoj letra më pas? Letra do të duhe me qenë diku në arhivat e Tiranës. Pra e shkoj, arriti në Shqipëri? Po, sigur se kam rri në destinacionin e caktuar. Sigurisht për mes rrugëve ilegale, ju kështu? Natyrisht. Se në atë ku kontrollojt gjithë shka që... Po, kur është vra Luani, tash përdu me spjegu pak. Lajmin për vrasin e Luanit, Ilminja dhe Dauti, sigur se e kanë marrë për i Dauti apo dikuj tjetën dhe i familjari, po në atë ku flitej, po ende, do më nuk ishte sigur nësë është vra ose jo Luan Haradinaj.
dhe më kujtuat në një mbrëmje, domthonë kur e kanë marrë lajmin, edhe Elmia, edhe Dauti kanë ardhur në familjen tonë. Fillimisht jemi takuar me Elmin në dyrë të aborë dhe kanë qenë vllau Nazmia, Alia, edhe djali Haqës Mustafa, po në fakt ne nuk e dinim që Dauti ndodhe jashtë në një veturë. Edhe arsyeja e ndaljes ishte çka më bëu tash. Leoni është vrar, a do ta ndërrojmë si ushtar të UQK-s apo një vdekje si do të veprojmë. Edhe unë më thot vërtetën bashkë me vllahtin, tham është mirë ju pak me vlerësu vetë domthonë rrezikun, po si do që ju të vendosni, na jemi bashkë në këtë punë. Edhe më ka thonë, po e thirrëm dhe ka qenë rrezik natë ku mi prezantu, ka vdek ushtari i Kosovës në vitin 1997, apo? Ka qenë rrezik i madhë, naturisht. Edhe na po a di që Dauti është jashtë në vetur, ka orë Dauti aty edhe, në bisedhe si për tash për i thot Elmia, Dauti, që ka përbuaj, më vëdhen? Tha, edhe nëse nesër kërset e, luftha, tha, Luana Radina i ka me u ndërru si ushtari UQK-s. Edhe pasta jemi në gjitë nalt në odë burave, kemi diskutu për organizimin, qysh me i majtë homazhet, ndërimet për Leonin, në të rrështë dartët me punu një fotografi, e kemi bo me të sorë mazrekin të nesërmen një informacion të kujdeshëm, në të cilin shkruaj që Luan Haradina i vritët nga ushtia e Jugoslave në kufirin në shqiptar, por pa dhonë detaje shtesë. Botë këtë shkrim, e publiku dikon, apo? Është publiku atër në gazetën Bujku. Bujku. Po, edhe bo publik. Ndërku, kjo fotografi është nga pra ceremonia e pra ato pritje që janë për ngushëllime që për Luan Haradina. Po, krejt njerës që kanë nërë këtu për ngushëllime, fillimisht kanë majtë një minutë në ndërim për fotografisë Luan Haradinaj, dhe kjo është një foto nga ajo, domthonë ajo ngjarje. Kush është në këtë foto? Në krahun e djathtë, i pari është që shihet aty shkelzen Haradinaj. Pastaj këtu në mes po shihet mirë. Fotografia pak e vjetër, po, është dosh më rritur. Është pastaj Bujar Haradinaj, Rasim Haradinaj, Majon Sefiaj, Isuf Dervishaj, mandej Elmir Haradinaj, Ali Selmanaj, vllau, po. Daud Haradinaj, Mustaf Selmanaj, pastaj Amune dhe Sylaj. Nështë është ka mirë mi ditë edhe këj kushkeset është në mejtë në qovë këtë dhëtë, së më keni përmanë. Problem që për këti pozicionin nuk për e shohë. E vërdi, s'ka rëndësi, se pak u rritë fotografia dhe tani ka hubë cilësia, por a ka qenë problematike, pra, mja mojtë pomen një ushtari të UQK-s? Ka qenë shumë problematike dhe, më thotë vërtetën, kemi lugarit që edhe mund ndërhynë policia. A herdhen policia? Në një rast më kujtuat kanë orë një dy policë deri afër domon të rruga edhe ka orë një pashatar edhe më ka drejtuar asim hjeke fotografin edhe flituohet sepse policia adhone isha shumë i qetë i thash s'kemi punë me policinë sa ta dojnë marë le tërnojnë e këtu jemi sepse edhe isha që shkelzeni Dauti plot aty shumë kishin të armatosur edhe ata s'kan posë shansë më afru të fotografia. Mirë po, sigurisht se ka qenë strategjia tyne edhe ata nuk kanë ardhur me ndërhy. Po, a të kujtohet kush u kanë, në i kush interesant që u kanë me po? Tash kanë qenë shumë delegacione. Jo, më flasë, thonë, tash njerët të cilët tash janë të njohur, se sigurisht ju në atë ku nuk është që kanë pas emën të malë, mirë, po kanë qenë pra në Livizje, kanë qenë ilegalisht në këto organizime. Para pakue pim një kafe me Suleman Selimin, edhe tha, ti s'më kënë njofë, tha, po në të këmë taku në odë të Ilmis, tha, Ilmija ka folë mirë për ty në atë kohë, tha, dhe për jasaj kohë të respektoj këtë domën kanarë, dhe plët, që në atë kohë ke mujtë më s'më njofë. Mirë, për ka pasë, do më thonë që ka në orë dhe personalitet dhe po më thonë vërtet në tashti nuk i kombajt men. Por besoj që e kini i moni men që ka ndodhë me 24 mars të vitit 1998, pra kur ka ndodhë beteja në Glogjan mes forcave serbe dhe
ushtrisë qlimtare të Kosovës. Si ka qenë ajo ditë, ajo mëngjes, sepse, si duket, fillimisht ajo konflikt, ajo, si më thonë, konflikti i parë mes forcave serbe dhe UÇK-s ka ndodhur me ju dhe me Davutin. Ka qenë ditë e martë, më kujtohet, data 24 mars. Thonë, diku rreth orës 10 kam dalë në shitur afër shtëpisë aty në dyqanin Islam Mustafa me marrë cigare. Dhe në atë dyqan domon ka pas plot bashkëtor. Edhe kam filluar me qendrën niku aty. Mi po ndërkohë e kam pa Daut Radinaj, i cili po vende pe shtëpisë, domon e kanë pas shtëpinë anë në periferi. Po. Edhe shkoi mesit fshatit e Kablinat. Edhe mua më duk pak e çuditshme për shkak se tash Dauti veç ishte i zbuluar në fakt. I njohur. Edhe ka është këthy unë e kom dalë, do mund të dira dyqanit, edhe jem taku me ta jem përshëdet, edhe pe thëmë, pse ke dalë kështu. Mm-hmm. Apëton, atërëm ta jo, tha automatin, automatikun e ashte Rasim Hima, edhe e që një bluz, mi tërgoj, ta i kom dy bomba, dhe e kishte një revolver të Luanit. Mm-hmm. Kemi i bashkë në shqitore, kishte shumë njerëz, filloj Dauti me bisedu për këtë temë, i thash, a ka mundësi mos me e bo këtë bisedë, po dalim jashtë. Mm-hmm. Thash, ku do me shku tash në këtë moment, ha, unë ta du mu këthuj ka shpia. Pra jo, në atë moment jo nuk dishit që është duke bani organizim kunder UÇK-s, kunder Glogjanit? Jo, në fakt, për shumë, aja që do të ndohë pak minuta më vonë, ne nuk e kemi ditë. Mm-hmm. Por e pritshme ka qenë, për diri sa ka posë një... Kur kemi dal jashtë, domthonë ne kemi filluar tash me ecë rrugës në drejtim ka shtëpia e Dautit, bile i thash unë kur të vi atje te shtëpia, po shkoj te mesti kemi te Nimonet e tij. Kemi biseduar domthonë në rrugës shumë çka. Sa armë janë fshat, cilat familje i kanë ato armë. Po ashtu kemi biseduar dhe më pajtu që të nesërmen me dal publikisht. Bile Dauti më tha, prej njësit ti nuk është mirë me dalë mund. Dhe qanë si kësha një aktivist atër i njërë i Lidhës Demokratike të Kosovës në dhe qanë dhe dojmë me dalë haptasit. Dhe veshja uniformës nga ona ime, dhe onë në atë kohë është logaritë që një besim maj malë edhe që do të masivizohet dhe mbëllën ushtëria shlirimtare e Kosovës. Kemi bisedu edhe për bashkëpunëtorët serb që realisht kanë qenë aktivë, tash nuk është sekret kjo, në gjitha periudhat ka pas të tillë. A, bashkëpunëtor shqiptar, do më thonë? Po, ka pas edhe shqiptar, bila dit, Dauti më ka tregu se në Radio Lidhje, do më thonë, disa pej tyni i kam zonë për i komuniku me policinë serbe. Jo në atë moment kërëmi taku, por në rastet të caktume. I ka dëgju në Radio Lidhje të full shqiptarët me serb të... Mos përmendëm me Allahides. Jo, s'po bima ne ka jambet. Amo historia po më intereson, po sa është përmendur shumë e ligë. Po fatkeqësisht kemi pas raste të tilla dhe tash ti ndoshta për shkak të transisë. Fal, ky komunikimi i këtyre shqiptarëve me serbët ishte për Glogjanin apo ishte kështu në përgjithësi për situatën? Komunikimi pikërisht me zbulu gjumë të njerëzve të UÇK-s. Terroristat në atë kohë. Edhe, do mëllën, ka jemi këthy, Dauti ka harru me marë automatikin po që të Rasim Hima, sepse edhe biseda ishte shumë rëndësishme, do më thonë, edhe me një farë përgjësie e kojzat lartë. Kur kemi shku të rrugat që këthehet në kratë majtë, ku e kam pas shpinë, do mëllën, Ilmir Adini, aty e mindalë. Dauti ka qeni këthy me fytyrë ka vjen rruga domon prej fshatit, ndërsa unë kam qenë me shtëpinë. Po në bisedë sipër domon kur jemi këtu duke biseduar për këto tema, Dauti i pari e ka vret një veturë Golf jo të policisë, por civile, por që mbrenda kanë qenë domon policë me serb të uniformuar. Dhe në atë moment më ka thonë rasin policia. Dhe instikti im, i kom thonë, shpërndohem. Po. Qa kom mendu në atë moment?
komendu që ne shpërndam edhe ajo vetur nuk ka ardhë për neve. E në fakt doli që ajo ishte nisur në drejtim tonin. I kemi, jemi përshëndet dorë në dorë. Për të kryu përshtypin që na përshëndamë. A, u përshëndet me Dautin. Me Dautin, dorë, dorë. Madje, përshëndet... Kisho përshëndet me sërbë, thashë. Kësaj përshëndetje dorë në dorë, ja kom po shërin në gjukat. A po, a? Sepse një për i policë vetë dëshmitar, dëshmënda, e më tojza që unë ja kom do bumet. A, po, e ma do bumet që... do monjen për agost policë, që sërë të vërtjet. Po. Sepse bumet i ka pos, me vjetë po, po. Kom dhomen, po po, ju përshëndet, për skenare të tila, në omë të ajen të njuhëm. Njuhëm. Kur kemi kryu një distancë, unë kam kalu 10 metra në drejtim të një mone ku i kisha mist, edhe Dauti ka marrë drejtimin amena, atër vetura ka rritë shpitsin, edhe ka fillu me sfirat. Që ishte sinjal që na munan, të ashti. Po. Atër e pashë që kjo vetur ka arë për neve dhe mos kishte qka me prit njëri. Une kom fillu me vrapu. Ti nuk ishe armëve? Jo, une kuni para matusu. Kom dalë për shpis me bjetë cigare dhe qyshe spigoa. Edhe kom fillu me vrapu në drejtim të mirëshve. Kullë rëgupi tyne, por në? Me duke shpresu që kom i shpetu vrasës ose arrestimit. Kom ujtë me vrapu hiq ma shumë se 500 metra, sepse donë në shaj kondicioni. Do shta, sështë kesh me thonë, po edhe një loj panike. Ja, absolutisht. Sepse gjatë kohë sa onë kom vrapu për mjë shmonë nga arrestimit, ata thonë kohën kanë gjujtë dy policë. Dhe sa dy policë kanë shkue në drejtim të Dautit. Këta kanë mri diku, do onë pas 500 metrëve me më arrestu, me më prangos, edhe ishte pastaj një situatë interesantë. Unë e kom shpresu që Fatmir një monej, që së dëshmorë, edhe Luan një monej, që është dëshmora që vlavi është djali i motës time, janë aty. Po fati, ata nuk kanë qëllu aty, edhe mu më kanë arrestu. Du me përmenda dhe një rast, kështu shumë interesant, në momentin kër mu më kanë arrestu, e ta është po fillojnë me më tërhek, jenë dëgju do shte në armësh, doon në drejtim tonit. Dhe tashti, këta e qitën trupin tim, ka vinin pluma dhe. Edhe, unal, dëmonë, nuk kështë më të shtrana. Këte ja kom su, pasi që jem liru nga burg, e ka qenë sëkollë si fijaj. Që ka gju? I cili ka gjujt, por, kër e ka po që duhet me mvra mu për me mvra ata dy polis, dëmonë. E ka nalë. E ka nalë. Edhe, është një histori pak këgja e gjatë, do mund gjatë tërhekjes, e kanë gjetë një traktor të ja lezit ka tumit aty. Madje ka qenë, do më thonë, traktori i rezën me qilësa në to. Edhe e kanë morë ata, edhe në nëmojtë ta në kohën ma kanë majtë rëvullin. Edhe pse isha kështu rëvullin, po. Edhe ke rrugës pronit për kullok, për Erzniq, edhe më kanë qurë në stacion të policisë në Erzniq. Në valë ty me traktor qurë më pasa? Po, është afrë aty. Po, po, si ishte që. Për këtë... Sa policë ishen ata? Këta me mu ishen vetëm dë. Vetëm dë. Ata që ishen në vetur, dhe më thonë. Po, dhe tjerë me vetur, ata kanë shku ka Dauti. A në e zhvillu një njare tjetër pastaj. Unë e kom suë njare në masim liru për i burgë që e zhvillu. Si u zhvillu, sepse do të flasëm sigurisht edhe për arrestimin tanë në pas dhe burgën, por... Ma shem liru dhe unë, Dauti po ndërgonë, tha, dytë, tha, vishën në drejtim të timit, tha, unë u pëzënjua, tha, mas një pliju. Tha, me më kopë gjallë. Edhe ta shti kënë vetë më brujti, i ka përdojë armë që i ka pasë, më ndaj, pas ka qenë motra e Dauti të nga për cilnive për drejtore për jo dhe zburave, edhe, kërë shetë do mund që bjen poshti të tramushit e vranë Dautin, se kanë mundë që e kanë vranë. Me më dhej kanë gjujt për pjetë, i ndalë dhe përmëryshe e ka pas problem, po mos të vinin e ndim në këta shkëtëzini, i ramushi e tjertë. A ka gju Dauti në të rast që përmanët e plagosje? Po, ka gjujt i ka përdorë ato bombët. Nërma që në plagosë dy polisë dhe njoni pëtyne, edhe ka pësu me fatalitet. Më pas ju në traktor edhe në Nesneq. Ata
kishin panik tash, dy polis. Tash në atë moment ata më shumë kishin dërtin qysh me shpëtu kokën e vet. Po. Edhe njëri ka qenë i Serbisë dhe një ka qenë polici do von në moma i biteshëve. E ky polici i Serbisë nxorr revolën dhe ishte me mbra. Po e citoj se sa harroj kur serbisht. Daj da ga gubimo 700. Tha, si? Hajde ta hubim, tha, që përna duhet. Po kjo janë gjitë për dore, i tha, jo, tha, se kjo është person shumë i rëndësishëm dhe na duhet i gjallë. Ta shte, ishte na ai momenti që, ai më vrisë të mu, se... Se ka pas problemet... Se kishë problemat mu. Kur kemi shku në stacionin e policisë, në Erzneq, stacionin e policisë ka qenë ze. Prej policisë që, në unë ka pas shumë prej Serbisë. Se më pas nisi aksioni, apo? Po ta kështi une përdu me, pare se me vazhdu, përdu me thonë diçka që jam shumë i bindun, që ky ka qenë skenar i përgatitur një Serbis me bo do mund të njëtë të bunë që shkando me Adem Jashari në përkaz. Por ajo vetura e ka dekonspiru aksionin e tyne në ko edhe me veprime, ishte një fatkesi, po edhe një fat, në këtë rast e mirë, sepse po të rëthohoj në perimetrin 3 km që shë ka në parapoat, a domonë familja Radinaj, në ma që këta si shë ndërzu, po ishë në vrak rejt një, si kur edhe në prekaz. Si rodhe me pas, ju e ju dërguan në stacionin policor në Erzneq? Po. Maltretime, rrënje? Aty maltretime të mërshme, si shtazë. Apo. Mirë po, e di një moment që më lidhën për një karrik, edhe erdhë njoni me një thikë edhe dhe kemë më prejnë fytë. Apëton, sa ushtarë janë, sa në së falëshejshë. Edhe të ashti një tjetër i thejke nuk bënë me e prej, në fytë se duhet me pytë komandën. Edhe i kom dëgju kur kanë komuniku me Radio Lidhëti, me këta të sigurimit dhe i kanë thonë, mos ga bëni me vërpru kur gjohet dheri sa të vimna. Kanë ora ata, edhe me që dishim kanë fshikë shtu me shpitësi, edhe e di që kom përfundu në një kipek të një qëndënisht. Edhe ta është i vetura eshte. Po, rëzni që ka rrug të asfaltu me kaposër pra luftën. Po, pas disa minutave, vetura unë dëgjej këtë që është duke u tunë në për një rrug jo të asfaltuar. Dhe onë në atë moment e kryoa për shtypin që këta po më qënë dikon me ta hitë shofë. Dhe onë me më likvidu edhe me inskenu. Qa me ndajshën që ato momente? Përbes e disha që jemi shkumë dhe qa me i bo fatit. Se më shku një drejt vdekjes për me është në ndjenë qa me thonë? Tash, une kom logaritë në vetën shumë ma hera që bërgos në vrit në po fatit që më vëra edhe dhe në ditë kur edhe po flasë. Unë kom përvëndu pasaj në stacionin policisë aty ka pasë pëllitë shumë. Këtë qënë? Në unë në Deçan. A në Deçan? Aty e rruga me grupa ka shkoj, se ishtë një që Deçani janë... Ka shku, ka Prilepi, ka qene parë shtru më asfalt, pasaj ka kjo rruga ka Letinat, edhe në rrugën magistrale... A ishe i ledhë? Po. Se thash atë ja ke menu edhe me ikë prej gjithë. Ja, isha në kipja, këtë i lidhën s'ka pas teori. Kur kom shku atje, do monë krejtë sigurimi, do monë, një në marë me muë. Me thonë vërtetën, une jo vetëm atë ditë, po dhe në gjëkatë, nuk e kom pranu, unë e kom thonë nuk jam nuk që kë jam aktivist legal, apë thonë, në atë ko. Edhe kom thonë që me Daudin jemi takura asisht në fshat, a i ka qenë të shku të shpia, unë kom pas për shku të mist, dhe përshama kjo të mist vërtetuaj, sepse me vërtetun aty, po i ke pas mist. Po, kom pas motën. E di që gjatë tërturave, dore në majtë e kom pas të thyme në dë vema, pas 3-4 dite do onë, kërë më kanë dërgu edhe në PEM, më kanë që me bo fotografimin, edhe ordo që kom duhe në të thymin dë vena, më kanë pas shti në gjepë që atërë. Mirë po, me armë të krytë, kësë eshin mjekë asë me folë, asë të në eqë, e më dhej më kanë drekë, në forësat më policurë, pra më bërgë. Qështë trajtoj shë më shamull mjekëtë, për te i forësat policurë, po thamë, mjekët, ata kanë qenë sërba, po. A kishën ata një pikë ndjeshmëria, po? Mjeku, unë kom qenë qëli. Edhe një cigara, që i thori, nuk isha me që u peshme. Mojtë edhe tisha që dorë është të thyme. E ka qenë një mjekë zdo mja për me anemnin në burgu në PES,
edhe ai e the kështë ka dorë në thime. Pa para. Mirë po ka qenë kë bujari, ka qenë teknik bujar Agushulli, teknik medicinal, dhe aje ka përgadit letat dhe ka insistu me gjithë kush me më qu në spital. Edhe e falenderoj sot publikisht që ka rrova edhe atje, domthonë më ka dërguar. Po mjekët domthonë më kanë trajtuar mirë, po nuk guxojshin me fol. Edhe ata frigoheshin domthonë se kanë shumë vrollë ata. Çka të vetë që për shkak kur të arrestuan ata, kur të morën, kur çuan stacion policor në Deçan. Çfarë thoshin? Çka ju interesoi kë aty ne? Po interesoheshin për UÇK. Sa e dishin si... gjithçka për UÇK? Fola tyre bashkëpunëtorve. Në që unë e kom pas lihet me qëndrune ato që domon nuk jam nuk që kësë, sëpse e kundër ta mund të vërtetoj vetëm si kur ta këshin arrestu Ilmir Radinajn, Shkërzen Radinaj, Daut Radinaj, e ndoni pe i shokve tyne, për nërishë të tjere të skandit. As kontakt, as bashkëpunimin, as bisedën të zonë, që kemi bërë na dito që jemi marrë... Atër telefona s'ka pos që eventualisht mi përgju juve komunikime, dose diçka... Jo, jo. Që ka qenë ma letë për juve në këtë rast më masku, më mshetë. Kështu që ka qëndrime komajtë të ankuonë, sepse e kom pos edhe përvojnë atë të nishës. A ditë e... Oshë një varë praktike, të thomë një mëndim. Në qovë se ti pranën për ato që ata të tërturojnë, atër kanë me tërturu pa fundësisht. Edhe me pranu dhe ato që asë ki bo. Që që përvoja më kam su që me pranu vetëm kur përbalësh me fakte, me dëshpital. A është zërë, Rasim, dhe me dhonë, me të rej, të thonë kalë të zë, dhe me nësoj vështirë është me majtë informacionin kundrejt një dhunët, dhe me dhonë të i potrëgënë që ta ka thujë dhe dorën të rej. Qysh unë e njëre me të... Nuk ka qene letë, por ka qene zidhja vetëme. Dhe me dhonë me... Dhe nëse vdes, ma mirë është me vdek në tërturë, sësa me full. Dhe me dhonë me sigur të fëllësha, unë e veç e kësha ranu vetën. E vërtejt. Edhe e kësha reziku shokët me pasatë. Edhe shokët, kështu që... Më falë, të këtu stacionin policurë edhe njërës neqë edhe në Deçanë edhe me pas ku këshku, a i këta kush si të ardhë, këta bashkëpën të ardhë? Ka posë në pej... Së po du me për me namna. Veç po më interesën si... Po, është ka qenë kë muja mbi emnin të shqikumi. Jo, së po du me për me namna, po thamë. Jo, bre, kanë qenë me letra, po thamë. Pidi, po dëqysh... Bilaj në një rast në ato dhomat ku tërturosha, ka ardhë i maskuar. Po dë muja, tash më kujtu emni ti. Nuk dhja gudzu nga për me namna, kështë që ndështë... Jo, është ka qenë supoc. Me leta që të të këtëli. Po, a bedem të është... Edhe... Ishte masku. Edhe po ma prezentoj me një emen iqë, këtu. Sërë, tha api një, këto të shpo. Tha kushur të është dëmuja. Tha është e ka hekë masken, e ka njësë më zërri. Tha kjo i vjetër të zërë me mashtu ato. Pa, përvanin me... Ato metodat e tyne unë me folë, të po thonë. A e ditë ti, gjatë kësoj ku kur arrestua, ditë që apo ndodhë në Glogjan, sepse atje me pasë nisën luftimet, ma dje kemi edhe fotografin ku adet të vranë edhe tre djemë të Glogjanit. Jo, në fakt që ka pëndodhë saksisht, jo e kom di që pëlluftuaj. Po. Edhe në një moment, për shemull, ka orë një policë dhe bashkë qaj që në fakt, me tërtura ma thej dorën, tha, grunë, fëminë, kretë i kemi vra. Parës. Edhe familjen, apo të në të ashtë, për të vërtetën, shkoj ke mena që mund tjetë edhe e vërtetë, dhe pashtu dhe e kondërta, por... E cili ke reagimi jëtë për shumë kërët? Kanë qenë sërbë ata. Kanë qenë sërbë polisë. Po, po, kur të ka thonë, grunë, fëminë, ti kena vra, dhe më thonë, është e të mërshme. E të mërshme, por kemi që mëru. Edha jo ka mujtë me ndodhë, sepse ka ndodhë gjithë kun me pasë. Sigur ka ndodhë në prekazë që kanë farë u kretë, si dojnë. Po, s'ka, kemi hinkë se rrugë, kanë mujtë më bra kretë familja. Me pasë, për shumë, fatin që kanë pasë edhe jashartë me prekazë. Kur e ditë që, për shumë, familja së të ka vra? E kom ditë në qëli, ka orë një gardian shqiptar, Isaka pasenin, edhe ma ka qelë dire në vetëmis, edhe ka hitu i bërtit.
Apo këtan? Se tashti aty ka mejrat edhe i porcionin. Edhe kur ka një mrena, apo ka një qeli, më ka thonë, ta kom taku vlaun, edhe familjen i ki kretë, kanë pështu, mos prana kur qo, në rejvoj. Këtë janë gjallë. Edhe që të e kom kuptu që familja dhe moni janë gjallë. E kur i takove familjen? Familjen i kom taku, në fakt nona tërkarë me më po, se normal që vlazës s'kanë gudzohë, se konë veç në fakt luft. Nuk e di, kam mujtë me konë mas një atër jave, edhe une e kom pasë dorë në gips. Ku takut në... Në burg të pes. Në pej, po. Pej ato në përmes grillave. Qysh ka qenë takimi me nonën? Po, problemi është të dorë, e thash, e kom gërvish pak. Nuk dhe kështë me... Të lu, diko. Pjerë po, nona ka qenë shumë e fort, sepse i ka përjetu edhe burgosit, e vitit ta të një, mandej edhe në luftën në sënarë shqimtare ka pas vlam, vran, gjallin e ojës, gjeradin hane që është heroj kombit. Do në jetën e ka pas me këtu sfida të cilat pasaj i kanë vajtu edhe kanë forcu. Edhe me djemë të saj. E kur ta po dorën? U shqetsu pak, mirë po, unë i thash nuk e kom thyme, e kom bra pak. Nuk të isha me shqetsu. Ju më pas keni vazhduar qëndrimin e borgë, sigurisht pa dëshirën. Ju, po, më pas keni, si ka rjedhë, dhe më thonë, qëndrimi jëtë në borgë, më pas keni shkuar, ju kanë dërguar edhe në burgje tjera. Po, ne edhe në kanë transferu prej burgje të pesë në gusht, për burgje të servisë, më kanë dërgu në burgun e Nishit. Atje kom qëndru diku një vit, kemi pas trajtime, shumë të këshia, pas burgut Nishit në kanë dërgu në Mitrovic të Sremit, prap në kanë këthyje, do më honë, Nish, Leskovs, dhe e momenti kur në kanë këthyje në burgun e Dubravës, para se me ndohë masakra në burgun e Dubravës. Dhe më honë, te ke qenë në Dubravë kur kanë ndohë kjo masakra? Po, kam qenë kur kanë ndohë masakra. Na nuk gëzojnë a minis të tashë, sepse kemë veç edhe 3 minuta ku, se ajo është një histori. Kështu, po, kur i takove gruën, fëmin? Gruja ka orë me më po në burg të pjesë. Fëmin si kom takua sërë, dhe i so, jem një rupi burgut. Tu me... Atë njefshën fëmija kur i takove? Pajtimi e premtimi, po, sa ta... Polerimi dhe monë ka lindë, masion kam ranë burgë. Edhe normal që si me njoftë, pas e me liru prej burgët. Qështë këtë takimi me djemtë? Paj, i fështirë. Dëmonë, a i s'kishtë të ndojnë djemtë, sepse gjatë gjithë kohës, dëmonë, në familje kanë majtë fotografinë time, po, po. Po, a i s'më ka taku edhe, në një moment të ndërsan. Jo, po vlasë si shte pritimi jutë, kërë taku edhe? Po, një jashtë zakonshëm, do më një ndjenje jashtë zakonshëm, por nuk e kom besu që kom e taku në erë i gjallë. Cilin vetë i liru ti? Unë i liru në vitin 2001. Tështa këta 2-3 minuta me të regu në një qëli në burgun e Nishit, qëlija nëmër 55, unë isha vetëm dhe ma pru një oficer e këshin arrestu, a i e kuptua që kështë e bua problem në qytetë, edhe si ka hi në qëllim time, e dita që është një lloj mundimi. Edhe për më thëtë aty për një dikon. Thash, se sërbisën e njështëa. Thash, prej ka e tjetë, e ta prej njështë, thash, s'ka shansa për një, thash, ty të kom pa dikon. Edhe thash, ti po më pyt, thash, unë jam, kështu shtu, profesor me profesion, një marë me gazetari, në atë ku është të përshatë, dhe në revistën Zimi, i të regua që kom qenë aktivist, edhe thashe në bete qanit, e tha të kom po në RTS, në televizion servis. Thashe qyshëm ke po, tha ke pas një dorë të lidhën, tha ti nuk fërshë, nuk qitëshën të i full, mirë po tha raportonin se u hapshen, po e cita i, glavni terrorist të Prishtinës dhe që në është arrestu, terroristi, si mas tyne, kryesori i komunës dhe qanit, ma ndejone pak, e këtheja, si në shako, thasha, apo të dukë nga terrorist. Po jo, bre, tha unë, po të regaj që... Qa kam, dhe gjuhë dhe ku të këm po.
A ka qenë vërtet, më thonë, që kamerat të kanë gjeru ty në atë kohë në torturave? Po, po, ma kanë gjeru deklaratën dy herë. Aha. Arsyeja, mos po e ndryshoj. Mos po e. Aha, thonë, mos po ndryshoj. Dy herë të njëjtën deklaratë. Thonë, kjo ka qenë ajo. Jam taku rastësisht, nuk jam në UÇK. Edhe ke marrë qaqëndrim? Qaqëndrim edhe në gjykatë edhe kredu unë, sepse pasuhet për mu kishin pas për qenë shumë matë më dhaja, edhe ishtë dashë me pranu, pastaj edhe do punë qira që si kom bo. Mm-hmm. Sëpse, për shumë, minë konë do vrasit të policëve, që pastaj kishin ditëru me dhe thonë, po e kom vra. Mm-hmm. A pëtën kërë i pranën këtu. Po, kërë i pranën tani për të tjera. Me qenë se disha që ata që mundën me dëshmu nuk janë aty, atër e kom pas vesh një rrugë me qëndru, mos me full. Mm-hmm. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal, nuk e dini se arritëm e përmbledhë, sepse është një histori e gjatë dhe një histori që sigurisht bën edhe krenar, por ka që ishen minutat për këtë emision? Së dini se kom mujtë, po tash po, po, si që pu... nuk është e letë me i rëfi këto situata, po kështu ka qenë. Unë të falenderoj shumë që ndatë me mu dhe me shikuset e televizionit të shumë historinë. Falenderoj për mundësin, po dëshëroj për në fund krejt, mm-hmm. them që me 24 mars, ditën e diel, në ora 11 janë homazhet në Gojan, e në ora 12 është manifestimi qëndror, kështu që po bëj ftesë publike me ardhë me shënu këtë ngjarje historike. Po, pa tjetër si që shënohet çdo vjet. Po, është përvjetor tradicional. Po, për ju kësaj radhe në mbështetjen e qeverisë e Kosovës, dhe më dhamë, është vetëm komuna dhe qarnit dhe organizatat e dole nga lufta. Aty, kushdo që vjen, është i mirë së ardhën, aspekti tradicional, tradicional vazhdan. Po. Falënderit të ju të ndëruar shikues që keni qëndruar në emisionin frontal me këtë bisedë, po japim fond për sot, duke falendruar gjithmonë që qëndroni me televizorin të shtatë, pas pak ju për atë shpendi me emisionin Kanape në orën 19:30, edicionin qëndror i lajmeve.